çfarë pas Ramazanit? Qëndru e shmëria në adhurime. Ditët kalojnë dhe muaj Ramazan përfundon, por vepra e besimtarit nuk përfundon deri në vdekjen e tij. Allahu thot, dhe adhuroje Zotin tënd derisa të të vijë vdekja. Pra, punën e besimtarit e ndërpret vetëm vdekja. Agjërimi i 6 ditëve të Shevalit, agjërimi i ditëve të bardha, sunetet e rregullta, leximi i Kur'anit, namazi i natës, namazi i vitrit e të tjera janë adhurime të vazhdueshme. Fitimtar të vërtet janë ata që Ramazanin e llogarisin periudhë për të bërë të dashur adhurimin dhe për ta kalitur shpirtin në adhurim, e jo veç periudhën e caktuar për të përfituar shpërblime. Pranimi dhe refuzimi. Treguesi që tregon për pranimin e një adhurimi është të vazhdohet pas ti me adhurim. Sa i shëmtuar është në nënçmimi që vjen prej mëkatit, pasi kishte krenarin e veprave të mira. O Allah, lartësona me adhurime dhe mos na poshtro shkaku i gjunahut. Zemrat e tyre i kanë plot frikë. Abdulaziz ibn Ebi Rawad, Allahu e mëshirof, thoshte, e arrita kohën e tyre, pra të gjeneratave të para të drejta, kur përpiqeshin në vepra të mira e pasi vepronin, brengoseshin sa do të pranohen veprat e tyre apo jo. Ai që ka frikë për veprën e tij, a do të pranohet, përpiqet në adhurim dhe nxiton në vepra të mira. Kështu e komentoi pejgamberi alayhi salam ajetin, dhe që, kur japin, atë që japin, zemrat e tyre i kanë plot frikë. Sa ata janë që agjerojnë, falen dhe japin lëmosh. Me gjithat, kanë plot frikë se veprat nuk do të pranohen. Allahu thot, ata nxitojnë të bëjnë veprat të mira dhe për këto pun janë të parët. Mos u bëj si filani. Pejgamberi alayhi salam i tha Abdullah ibn Amrit, radiallahu anhu, mos u bëj si filani i cili ngrihej për namaz nate e më pas e braktisi atë. Mos u bëj si filani i cili e falte vitrin vazhdimisht e pastaj e lë anash. Mos u bëj si filani i cili e lexonte Kur'anin në Ramazan, por pas Ramazanit e braktisi. Mos u bëj si filani i cili falej në rreshtin e parë, pastaj vinte i fundit në xhami. Dhe mos u bëj si ai i cili e ushqente të varfrin dhe ndihmonte nevojtarin, pastaj i la ato. Agjërimi i 6 ditëve të Shevalit. Kush e agjëron muajin e Ramazanit dhe atë e pason me 6 ditë nga Shevali, është një lloj sigurt të ketë agjëruar tërë vitin. Kush e agjëron muajin e Ramazanit, është sigur të ketë agjëruar 10 muaj, dhe agjërimi i 6 ditëve të Shevalit, pas Fitr Bajramit, është sigur të ketë agjëruar 2 muaj, kështu plotësohet 1 vit. Lejohet agjërimi i 6 ditëve të Shevalit pa shkëputja po veç e veç, brenda muajit Shevval. 6 ditët mund të agjëron kurdo brenda muajit Shevval, prej 2 Sheval, pra dita e dytë e Bajramit, e deri në ditën e fundit të muajit. Nuk ka problem nëse ditët e Shevalit agjerohen ditën e shtunë dhe të diel. Të kompenzohen ditët e mbetura të Ramazanit para se të agjerohen 6 ditët e Shevalit. Apo, çdo agjerimi vullnetar tjetër, është më mirë dhe më parsore, sepse më shpejt e largon përgjegjësinë. Praktikimi i agjërimit vullnetar pas Ramazanit ka shumë dobi, ndërto. Plotësimi i shpërblimit të agjërimit për një vit. Agjërimi i Shevalit dhe i Shabanit janë si sunetet e rregullta, para dhe pas namazit farz. Kompenzohet mangësia që ka ndodhur në agjërimin farz të Ramazanit. Gati e pamundshme është të mos ketë ndonjë mangësi në agjërim. Praktikimi i agjërimit vullnetar pas Ramazanit
është shenjë e pranimit të ti, inshallah, në dashtë Zoti. Është një lloj i falënderimit të Allahut për mirësinë e agjërimit të Ramazanit. Më e mira për gruan është të nxitoj me agjërimin e Shevalit para se t'i vinë menstruacionet. E, nëse për ndonjë arsye nuk mundet t'i agjëroj brenda muajit Sheval, i lejohet t'i agjëroj ditët e Shevalit në muajin Dhulkaade, i cili vjen pas muajit Shawal. Disa dietarë thanë, nuk e ka shpërblimin e njëjtë agjërimi i 6 ditëve të Shevalit në muajin Dhulkaade, sigur agjërimi i tyre në Shawal. Megjithatë, shpresohet për atë grua që ka pasur arsye të fitoj shpërblimin mbështetur në hadithin. Kur robi sëmundet apo është udhëtar, ati i shkruajnë shpërblimet, sikur se të ketë qenë vendas dhe i shëndosh. Kompenzimi i ditëve të mbetura të Ramazanit për gruan është borxh ndaj Allahut, që mbije mbi supet e saj, andaj, i jepet përparësi agjërimit të ditëve të mbetura para ditëve të Shawalit. Sepse kështu e kryen më shpejt borxhin dhe është më e sigurt. Farzi është më i dashur tek Allahu. Nxitimi në kompenzimin e ditëve të mbetura është më i lehtë për shpirtin. Ai është mësuar me agjërim dhe në ato ditë ka ambient agjërimi. Shkaku i atyre që i agjërojnë 6 ditët e Shawalit. Gruaja e cila ka ditë të paagjëruara prej Ramazanit të mëhershëm, i jep përparësi agjërimit të atyre ditëve para agjërimit të ditëve të paagjëruara nga Ramazani i fundit. Lejohet agjërimi i ditëve të bardha dhe i ditës së hënë dhe të enjtë, nëse ka pasur zakon. Me një njetë të përbashkët me 6 ditët e Shevalit dhe kështu shpresohet t'i arrijë të dyja shpërblimet. Ati që i kanë mbetur ditë nga Ramazani të paagjëruara dhe dëshiron t'i agjërojnë në ditën e hënë dhe të enjtë apo në ditët e bardha, lejohet t'i agjërojnë, por me njetë për agjërimin farz. Nëse ka pasur zakon t'i agjërojnë këto ditë me vlerë, shpresohet t'a marrë shpërblimin agjërimit farz dhe shpërblimin agjërimit vullnetar. Mirësia Allahut është e gjerë. Agjërimi i 6 ditëve të Shevalit është nga agjërimi vullnetar i përcaktuar. Andaj, ai që do të arrijë shpërblimin e saj, duhet të bëjë niyetin natën. Nëse bën niyetin gjatë ditës, agjërimi i tij është në rregull. Por, si agjërim vullnetar i përgjithshëm dhe jo agjërim i 6 ditëve të Shevalit, nëse paraprakisht nuk ka vepruar diçka nga gjërat që e prishin agjërimin. Shpërblimi në këtë rast e merr prej momentit që fillon me agjërim. Ndërsa për agjërimin e ditëve të mbetura nga Ramazani, njeti patjetër duhet të bëhet natën, deri në kohën e imsakut, sepse është agjërim farz.